Një shkoha tani për Big Brother Express çdo mëngjes. 3 minuta kohë kemi sot, dhe shikojmë nëse do t'ja danim që ta përmbledhim me Expressin me Big Brotherin shumë shpejt. Ndërkohë, çështja e parë. Nga fakti që shpesh herë aty vjen kutia e Pandorës, sigurisht dhe banorët e tjerë tani kanë nisur të mendojnë se si do të veprojnë dhe cilin do të nominonin nëse do të kishin mundësinë e kutisë së Pandorës. Ka qenë Luizi i cili ka thënë Oltës, nëse mua do të më jepet kutia e Pandorës, nominimet e mia do të jenë ti, Kristi dhe Armando. Unë dua të heq ty. Me idenë që largohet Olta, me idenë aty pas sigurisht dhe Armandos. Nga ana tjetër, Olta ka thënë që nëse mua më jepet mundësia e kutisë së Pandorës, do të nominoj ty, Kiarën dhe wait, kemi edhe një personazh tjetër. Pra Luizin, Kiarën. Dhe Maestron. Dhe Maestron. Luizin, Kiarën dhe Maestron. Pra Armando ne kanë të dy në listë nëse do të binte opsioni i kutisë së Pandorës. Që do të shkojnë edhe dinamikat, po. Po, është i pëlqyer i publikut momentalisht. Këto janë grupet më të forta i bie. Tani nuk e di sa do dalë Olta nëse në nominim e mendojmë se do të jetë Armando, Kristi dhe Olta, por Armando, Kristi dhe Olta. Nuk e di pse Luizi e mendon Kristin lojtar shumë të fortë, edhe shpeshherë ka dashur ta ketë edhe pjesë të grupit të tim. Kristi e mendon Luizi e mendon Kristin lojtar i fortë. Mendoj që largua Efi, filloi. Luizi ka nuhatin të mirë dhe mendoj që Kristi është lojtar i fortë. Kështu që mendon që është i pëlqyer. Nuk mendoj që, po nuk mendoj që ka bën. Tani ka një gjë që Olta ka njerëz kundër, sepse ata që janë fansa të Luizit janë zakonisht antagonistë të Oltës. Kështu funksionon. Ata që janë me Oltën janë kundër Luizit. Po sepse të dy janë kokë më kokë, kështu që normalisht do merr nomë njëri nomë tjetrin.